Të punësuarit në prokurorit publike në vend sot kanë mbajtur sërish grevë për plotësimin e kërkesave të tyre për rritje të pagave. Greva është organizuar nga Sindikata e Punonjësve të Administratës dhe organeve gjyqësore pranë lidhjes së sindikatave të Maqedonisë. Ndërsa kryetari i saj Tërpe Dejanovski tha se sot është dita e 17 nga fillimi i grevës në prokurorit publike dhe se greva e sotme është paralajmërim, sepse siç tha ai, nëse në ditët e kaluara punëtorët e prokurorive kanë punuar vetëm për çështje urgjente si kërkime, paraburgime dhe ankesa urgjente. Nga nesër nuk do të bëjnë asgjë dhe sistemi i drejtësisë në vend do të paralizohet plotësisht. Nga gjithsej, 390 punësuar në prokurorin publike, 300 punëtor sot do të vinë këtu. Nëse kjo është dëshmie mjaftueshme për seriozitetin, nuk e di se çfarë mesazhi tjetër duhet të dërgojmë. Ai shtoi se gjyqësori do të paralizohet plotësisht nëse grupi i punës i qeverisë nuk ulet dhe nuk negocion kërkesat e tyre dhe se nuk mund të kuptoj se pse qeveria këmbgul që të fshihet paga minimale si element bazi pagave. Kjo do të thotë se në mars të vitit 2024, kur të rritet paga minimale, asnjërin nga këta punëtor nuk do të përfitoj humanizëm të pagës. Projeksioni është që paga minimale të rritet për 3.000 denar në 4.000 denar, që do të krijojë një tjetër kaos në gjykata, administratë dhe prokurori. Nga sindikata thonë se qeveria gënjehet se greva do të shtyhet vetëm me formimin e grupit punues. Ata thonë se greva nuk do të ndalet dhe nëse sot grupi punues prej 5 ministrave nuk ulet për të negociuar me ta. Nga nesër greva do të bëhet edhe më rigoroze.